mrekullia e qelizës nervore. Kushdo që shikon ndërtimin mrekullor të qelizës nervore, duhet ta kuptojë madhërinë e krijuesit. Pamja mikroskopike e qelizës nervore të trurit tregon se ai ka më shumë se 1 trilion qeliza nervore. Shihni se si janë degëzimet ose lidhjet që dalin nga qeliza nervore. Funksioni i tyre është të përsjellin informacion ndërmjet qelizave. Ky është një ndërtim shumë i sakt dhe shumë i ndërlikuar. Pafsha Zotin, kush i ka krijuar këto qeliza dhe kush u ka dhënë atyre këtë mënyrë funksionimi, pa të cilën do të ishte e pamundur për ne që të mendonim, të kuptonim dhe të mësonim. Allahu thot, i gjithë mëshirshmi, Allahu, a i ka mësuar njeriut Kuranin me mëshirën e ti, a i e krijoj njeriun, a i mësoj e ti të folurin. Kush ja dha qelizës formën e saj edhe e udhëzoj atë të funksionoj si çduhet. Imaginoni që truri i njeriut ka më shumë se 1 trilion qeliza, të gjitha të lidhura me njëra tjetrën edhe që funksionojnë së bashku pas një të met a gabim. A nuk është Allahu, a i i cili ka thënë, është a i cili i dha çdo gjëje formën dhe natyrën e saj, pastaj e udhëzoj.